Regjistrimi i nxënësve në klasat e para është shoqëruar me problematika edhe në ZRVA-n e Elbasanit. Për herë të parë është përdorur sistemi online për regjistrimin e fëmijëve në shkollë, të paktën për sa i përket 18 shkollave të zonës urbane. Nga 939 fëmijë që ishin pritshmëritë për të regjistruar në klasën e parë, deri tani në fazën e parë, e cila u zhvillua në dyjavshin e dytë të qershorit, u regjistruan vetëm 192 fëmijë, çka do thot më pak se 20% e numrit të parashikuar. Probleme ka pasur me anën e përdorimit të sistemit, vendbanimet jo të sakta, apo mos qartësia e prindërve për përdorimin e këtij sistemi. U shoqërua dhe me disa problematika, pasi ishte diçka e re. Një nga problematikat ishte që prindërit nuk gjenin hartëzimin e shkollës së tyre pranë qendrës së banimit. Por ZRVA që të son prindrit, një fazë 2 do të zhvillohet në gjysmën e dytë të muajit gusht. Përveç regjistrimit online, i cili do të zhvillohet nga data 15 deri në 20 gusht, pritet gjithashtu që nxënësve dhe prindërve të krijohet edhe një mundësi për regjistrimin fizik të tyre, sidomos për ata fëmijë që i përkasin datëlindjeve 2014 dhe 2015, të cilat nuk janë të parashikuara në sistem, por edhe ata fëmijë apo familje që kanë probleme apo mos korrektësi me vend panimin e tyre. Gjithsesi, asnjë fëmijë nuk do të mbetet i paregjistruar në klasën e parë.